çfarë është korporata e investimeve? Korporata e investimeve shqiptare parashikohet që të krijojë si shoqëri tregtare me pronar shtetin. Objekti i veprimtarisë së korporatës është, sipas rastit, artimi, analizimi, koordinimi, menaxhimi, përfaqësimi, financimi, zbatimi dhe mbikëqyrja e projekteve. Sipas këtij drafti, kur korporata identifikon prona shtetërore me interes për të realizuar projektin investimin, i propozoi Këshillit të Ministrave transfermimin e tyre për korporatën. Me transfermimin kuptojmë kalimin e të drejtës së përdorimit dhe i të drejtës së pronësisë së pronave shtetërore nga pushteti qendror ose vendror tek korporata për zhvillimin dhe për zhvillimin dhe një projekt investimi. Korporata mund të mbështeten nga shteti me infrastrukturë ndihmëse, të tilla si rrugë, ujësjellje, kanalizime, energji, elektrike dhe telekomunikacion. Korporata përjashtohet nga rregullat e korruptimit publik, procedura dhe rregullat e prokurimit të veçantë sipas kësaj pike, përcaktohet me vendim të Këshillit të Ministrave. Vjedhja gjigande, këtë herë ka emrin korporat e investimeve shqiptare. Ajo skema më e madhe grabitse e pronave publike, e realizuar ndonjëherë me ligj në ndonjë vend.